Për më tepër, ekziston një mungesë e dukshme e dëshmive që vërtetojnë se kontributet financiare në mënyrë efektive kanë përmirësuar cilësinë e sportit në Kosovë. Nuk ka dëshmi që sigurojnë se fondet janë shpenzuar, pra nuk ka një sistem që verifikon se aktivitetet janë realizuar në teren ashtu si që është planifikuar. Po ashtu Ministria, gjatë periudës 2020-2022, nuk ka zhvilluar asnjë monitorim. Kjo mungesë e monitorimit ka lënë hapësira për dyshime në lidhje me përdorimin e efektshëm të burimeve publike dhe realizimin e synimeve të interesit publik. Fondet e sponsorizimit nuk kanë arritur qëllimet për ngritje të cilësisë së sportit në vend. Kemi gjetur se një pjesë e këtyre fondeve përdoren shpesh për qëllime të marketingut të kompanive të sponsorizuara, duke rrezikuar që fondet mos të përdoren për interesin publik. Sponsorizimi dhe lirimi 30% të tatimit në fitim për kompanit private ka rezultuar me shmangje tatimore. Nga 25 mosrat e testuara, kemi gjetur se mbi 490.000 euro nuk janë transferuar fare të klubet sportive si sponsorizim nga kompanit private, edhe pse në administratën tatimore të Kosovës, kompanit kishin raportuar se i kishin dhënë këto mjetet për sponsorizim. Për më tepër, këto kompani sponsorizuese janë liruar nga tatimi dhe si rjedhoj nuk i kanë paguar tatim shtetit. Përveç kësaj, klubet sportive kanë përfituar sponsorizim i 1 milion euro nga kompanit private e për të cilat nuk ka pasur vërtetim për sponsorizim nga ana e Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Mungesa e komunikimit ndërmjet Ministrisë dhe Administratës Tatimore ka bërë që mos të ketë kontrol të dubur për shumat e sakta që duhet tatuar dhe liruar nga tatime. Në anën tjetër, organizatat sportive gjatë vitit 2020-2022 nuk kanë raportuar për shpenzimet e subvencioneve në vlerë prej 3.5 milion euro të financuara nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Përveç financimeve me memorandume dhe me thirje, Ministria financon organizatat sportive edhe pa thirje publike, vetëm me kërkesa drejtuar ministrisë, fond të cilën nuk e ka të paraparë me lesh dhe regulore. Për më shumë, një nga organizatat jo qeveritare, përfituse e projektit databaza sportive në Kosovë, nuk ka dorëzuar produktin raportin final me ko, për të cilën ministria kishte paguar 121.430 euro. Për më shumë, edhe pas dorëzimit të produktit, Ministria nuk e ka shqyrtuar dhe as pranuar të njëjtin përmes komisionit për të vlerësuar apo maksimizuar përfitimin nga ky projekt. Për pasojë, vlera për paranë shpenzuar nuk është materializuar.